i lindje. Kena shku po që në fakultet, e kena kry një provim, s'kena bëgë ati kur që ish, nejsi t'i shka mirë, po... Ta e të lu futbol, që t'ash me të... I kena taku edhe, ma menet, e dini, me sok! A dhe kena me provu me bo një video, ose t'i shka të fort, qëtë? Me këshyrë, shka del nëjë, sen? Bone subscribe, bone edhe like! Bo! Bo, që? Subscribe mi abo, se o njoni pe video... Të berave, ma të fort, shqiptar. Vazhdoj, vazhdoj. Ta e në të luë futbol, qëtë? Pasite, pasite! Ka ardhë dhe Malsuri këtu Nipi, vlogi Kastriotit në videon e fundit që u kanë Maj Qarti, Maj Qarti! Tu kena donin, e don, e don, e don! Ej! Oooo! E kom kap në video! Se që tu, se që tu? Po që tu da e, se kom haj. Oooo! Edhe këtu, Kastrioti Maj Qarti nuk kanë që ka dojnë video në kalune. Kjo Maj Forti. Never seen him before! Watch out, watch out, watch out, watch out! Oh my god! KO in midair! Hajde ve krejt! Ave, no, hajde ve krejt! Ja, ave, ve krejt! Dhe këta tri pa të duke nuk! Hajde, po! Hajde, krejt! Hajde, krejt, rrën, një një me kësit! Hajde, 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 hajde! Mezar. I gënëm të sene që aty të tripa dhe të sene. Ta shenë aty e mojtë po të shkënë. Oh, kom! Do you like this? Kollën kom. Kjo malësori Maj Qarti. Qërë që shkënë ujë. Qërë ne. Kam e kësi, është për fansat. Oh, malak e kam mirën. Bravo, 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 shumë i qartë një. Qo një, ku t'bje ka po shqonë, këtë do të sinja. O, që sumojnë. Që ka pimi një e? Që ka dole për e mua? E hongër, e hongër. E shen video që ki bo. Veq pak sull të ka qita ti. Tu e kena balenën blu. Largoj, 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 e, largoj, e! Largoj, e! Randy Orton in a place we've never seen him before. Watch out, watch out, watch out, watch out! Oh my god! Mi e kena orë me ongër bukë ta që të bukë. Që bukë aftu, që të ongër, që të ongër njani, që të ongër, që këqore këtu që se shë telefoni. Oj, dhe, uuuu.
Oh, ti kujdes. Adej, sa viu sa pothuaj që e bë. Jan po. Unë më mend menaxherin bu. Ma shpetë. 100 mijë ka kalu, 100 mijë. Ja 200 mijë unë tash ma merr mend. Oh, ti sa po të. 112 mijë views sa. Oh. 112 mijë. Ja po ni më çka, çka video fundi do kanë shumë crazy. 112 Falemderit, këthe. Falemderit, bone subscribe. Bone like. Ju lutem, të gjithë të boni subscribe për video më shumë. 112. Se boni subscribe. Nuk ju dalin video, a e të kuptu? O, dalë pikë, që ka dalë? E, besa harrova dhe u ka fansi ma i qarë për javës Dion Destani që e ka bo turn on notifications edhe e ka bo subscribe edhe e ka komentu një komend që e kini këtu. Bone subscribe, bone turn on notifications edhe ju edhe bone një komend ma qartin që mundi me më për mu edhe ja për me një emin video në rovës. Ok, tash ka me shku me thonë dikujna apo këtëni në ujtë i kini një që cenë, dhe me i. Edhe dhe që? O shërë? A më gëndë diqka? A më ishë me këtë njerë nujtë i o më zëtëm? Me këtë njerë nujtë? Vë që shtë më të? Ua, hajtë për ue? A mundës? 2 metra? Ja, që sonë, s'ka 2 metra këtë. Hajtë për ue? Me kryja? Ja, që shdo shdi, vë që me këtë? Hajde. Që që du? Kërë gjahis, bëj, që unë e rriqë? Ah, bravo! Mirë, mirë, ma vonë, ma vonë! Ma vonë! Mirë ka shumë, dhe! Kërë që gjithë? Nikje ka bo për shumë gjimnozit... Topi shpis! Duon Pleskavica ma qartë e vitit. Këtë shqiptarë të hajnë Pleskavica. Qërë kërë shqiptarë, qërë? Ta dy kanë më bo bashk, jena 3 veta. Unë e i lindja dhe Edoni. Ta dy kanë më bo bashk, ka kam më avon një dhe një muhe, me po di shka. Pana unë me Edoni kena me avon di shka i lindit, dhe i lindi me muhe kena me avon di shka i lindit. Hajde, hajde, vajnë. Vajnë, hajti. Unë me këton kena me zgjallë di shka me bo ty. Që po me nëjnë a minë? Që po me bo di shka? Me shtu diko nuj. Që ka? Shku më morë vesë. Ja vesë. Këtë ashtë ka me shku njoni për që ty në vesë. Ka me lëshu, ka me lëshu. Ka me lëshu të nuj. Mërë konë me shti me uraj. A gudzojsh me bo, a gudzojsh me bo. Qëton të me shti që? Gudzojsh me bo. Qaj qaj o... Aj, qëko, shko, maj, shko, qu, qu shko. A gudzojsh me bo, pututët, pututët. Vesh më stash që ka mirë. Aja t'ja bëj një video. Që qita njerë qita dy e ka koshën në lejtem jo në matë qatit. Bravo, bravo, hajt e këtë një njerë veç për fonsat. Bravo! Shqiptari këtë hypë këtu veç ka që jepë. O, më si jepë shumë. Ma shumë, ma shumë. O, që shpo vje view ja njerë. Bo, bo, ma ka dalë, ma ka dalë. Qa, pëshaj, që e dhirja. O, Kastrion! O, Kroman! Supermani! Lidin! Ujta që e lindi. Që që jëmë qoj. Paa. Kërë jë të mërë.
Pak çiğ renk kayıt, normal çiğ tutmak çiğ renk kayıt. Okola, okola. A vjen e kisha him o lak ma shpesh për polovna. A nite që ta, a nite. Ja kjo bur, që vishim provoja për lakshe. Qull, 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 qull. Qull e qim lak. Qull e sa i bukur ka më bubje. E që vërim e kajt dhe Bajrami, se nëse qëtash po e shini këtë video o Bajrami, vërim e Bajrami e kajt dhe. Bravo! Se tash këna me gjujtë të të fanë si ma qartën. Nuj me fjetër unë ja, tak shio, nara. Ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Oh my god, all right, get. Hide it, hide, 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 hide. Hide, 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 E, ti një mendim e që shuar të do t'i për pastrus. Mirëse ardhës. Kam t'i do t'i për pastrimin e kam do. Subscribe për senotin se e meritoni. Bravo, majmove! Shala ka dal një sempit si videot. Nese që ka që kon kjo video, shimi video tjera. Bone subscribe.